shqiptar nga Vermoshi në Konispol. Dilni dhe flisni. Flisni se si na kanë vjedhur bukën e gojës për 35 vite me radhë pa u ndalur asnjë ditë. Flisni se si na kanë vjedhur familjet duke na shpërndarë si zogjtë e korbit nëpër botë. Flisni se si na kanë vjedhur ëndrrat që fëmijë. Aq sa fëmijët e sotëm nuk guxojnë të ëndërrojnë se ja vjedhin prapë ëndrrat këta palaço. Flisni se si na kanë vjedhur tokat, kodrat, plazhet, çukat, brinjat, gërshët, që rilindasit e atëhershëm ia dhuronin dhe këta palo rilindas ja japin një grusht njerëzish. Shqiptar kudo që jeni, nga Vermoshi në Konispol, dilni dhe flisni, e ardhmja është e ndritur nëse jemi të gjithë bashkë. Faleminderit.